Kadri. Mos e turpëro nënën. Jo, shoku mësues, kadri do të nderoj. Kadrion e kam atë voglin, pranda e lash në fund. Ashtu? Djali juaj? Jo, unë s'kam fëmi. Kjo është një ndodhi e lashtë. Ishte fundi gushtit. Fshati dukej i shkret. Ishte vapë e madhe, kur njau kjo ndodhi. Qeni tërbu! Qeni tërbu! Qeni tërbu! Qeni tërbu! Bukuri! Gjallin kujdesojnë vetë. Mos qaj, shpirti nanës, mos qaj. Nana ta lynë plagën me vojgure dhe dora me njërë dhe t'njallët. Fatime, qeni që i tërbuar, duhet ta dërgosh djali me njërë të doktorit. Ke doktori? Mos, Allah! Mi pret djali dorë. Mos ke frikë, as gjë nuk i pret. Se qojën që unin farkuni, ja janë plagën vetë me vojguri. Fatime, mos e merë djalin kotë për qafë. Qeni që i tërbuar kupton, përveç doktorit djali nas njëri sta shëronë. Po e qoj ki doktori. Merhaba, Fatime, kafa jam anë kështu. Ke doktori. Pse mëj, qëfarë ke? Qunin më ka kapshu qeni. Ke lujt nëmqa? E kapshon qeni dhe qënë ke doktori? Qeni që i tërbu, o beqir.
Kam frikë se larkë qoftë ma zënë qunin a e smunja qenit. Pse se qënë ka hëvremja? Për dy dite shedi bila ta kesh djallin së nështë si plum. Mësusin tha se përveç doktorit s'ka kush. Qive me mësusit, mësusi nuk e një favremen. Te doktori do shkosh 4 dit të poshte për pjet. Le më apare ti do argjosh. Po ti fut djallit në i dërgjil pane dhe të lesa katë për jet, vallahi. Banë si t'kesh sjef, unë për t'miren t'ane e kam. Selam aleqim. U banë vonë për t'u falë. Ush! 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 Dërgjil panëve të lesa katë për jetë. Të dridhën, ma gjia u prish, ta shti mos kim Afrikë, do të pjellësh fëmi sa do e zemra jote. Faleminderit. Aleikum selam. Merhaba. Merhaba. Çfarë do? Çunin ma ka kafshu qeni tërbu. Çfarë qeni që? Ju kuq apo i zi? Për zotin, nuk e di. Mos u bën merak, për 7 ditë ta shëroj unë ty djalin. Aman, shofer, një nxënës po më vdes, më mirë deri në qytet, e ama më dërgoj të marrë doktorin. Mirë, hyp shpejt! Petrit, Petrit, shpirti nënës, Petrit. Ruje qëni ti, e kam të vetë, o, përëni. Mos ma leni plamu në shpenë, mos ma me vderë parë.
Ardo! Fatime, Fatime. Se nuk e dërguat me njëherë në spital. E dërguam. Po atë dite e ma shkoj me të në spital. Doktori i bëri djali gjilper dhe tha se as gjen nuk do t'i ndodhë. Jo! Unë nuk isha të doktori. Unë isha të halërepja. Pir! Pir i nënët! Kështu ndodhi para 13 vjetëve. Tani, ajo punon në kopshtin tonë. Fëmijët e duan shumë dhe i thresin nënë. Dhe ajo i do pa masë, si kur të ishin fëmijët e sajtë.